Polico, kam orar takimi. E lajmëruat Guri Kopaçen apo jo? Po je në vete ti? Po pse ka takimesh është? Po në për, për në ikën kapaku kokës kjo do takohet kjo. Ju lutem shumë, ç'është kjo lloj gjuhe? Moj, po ti nuk e shikon që po u çam nëpër gardhe? Foli moj mendjes. E po nuk është detyra juaj, më duket që të hipni në majë të gardheve. Këtë detyrë na ka dhënë komanda. A e di komanda? I, i paedukatë. Çuna, çuna, shpërtheu burgu. Shpejt, shpejt. Burgu. Shpejt, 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 shpejt. Shpejt, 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 shpejt. Çfarë bëhet? Di që unë se ç'bëhet? As unë di. As ti nuk di. Dil për jashtë. Ha? Dil. Hajt. Një minutë. Ku të vete? Po ik ku duash, që unë e di se ku do vesh ti. Kam ku shkoj. Po, unë di ku ku të vete për vetë. Po mos godit, o polic. Jo, kur të them mos, mos më detyro të përdor dhunë. Iko më që të... Iko, iko, iko të dërë që për! Kush më më iko burën më? Guri, po vinte gjë çuni? S'di gjë mo të ça bëja tande. Guri! Çuna, çuna! Çuna! Ore, çfarë bëhet këtu më vasa, s'po marr vesh gjë. As unë, As unë. as unë, po ti. Ore, zoti polic, po ku s'e dini ju, si do ta dim ne? Zoti polic, po juve përse nuk veproni xhanëm? Pa urdhër nga lartë, hë, të më japin urdhër mua, e di që po jepën, hatan bi. Ja këtu t'i afrohemi një qytetari. Çfarë mendoni për gjendjen? Për mendimin tim ka ikur ndonjëri pa paguar dhe këta e ndjekin. Pra, qytetari akuzon drejtpërdrejt firmat piramidale. E, ë? Unë e thashë këtë? Pikërisht ju? Po, edhe ç'është e vërteta kemi kohë që nuk kemi bërë zbor. Pra qytetari akuzon drejtpërdrejt qeverinë. Qytetari? Ja fshatar. Pra qytetari fshatar akuzon dhe një herë drejtpërdrejt qeverinë. Ah. Ikin të tjerët pa paguar dhe kërkojnë llogari mua. Ikim. Ku të ikim? Hini vetëm, ku do vini, nuk e, nuk e shikoni se ç'bëhet. Aman Guri ikim, ata të mi do të jenë bërë merak, të lutem ikim. Në asnjë mënyrë. Po mos u larguan ata çuna që janë atje, s'kemi ku ikim. Aman o Guri sa frikacak që je, i dalim nga ana tjetër. Ju ikni, po unë nuk mbaj përgjegjësi për ju. Ikim. Hajde, ku. Hmm. Sa shkoj? Hape. Hape. Kush është? Rina, Rina jam mami, hape. Mbrëma. Mbrëma, po ku ishe moj çupë? Qerim, Rina është. Po ti ku ishe me çupë e babait? Për vërtet janë këto? Jo, be Bernanti. Deri aty te Nazua. Po tani ra një predhë murtaje këtej nga malla tjetër. A, mirë. Të derë pa këmbë. Po ku ishe me foqet Ta zbrazë ka një katori kokë për derë. Me siguri ke qenë ka i bandillit. E më mirë, mjaft. Po. Kush e liroi? Nuk e di s'u mor vesh. Shpërthyen gjithçka. U hapën burgjet a? Po pra. Ne kujti. Ku shkon? Ta hap derën? Ulu moj se hap unë. Kush është? Kush është? Shaba, shaba. Sabja, babi. A doni municion? Ç'na duhet municioni, Shabe? Po kanë sulmu ata? Kush? Po ata, more! Këta! Ne, ju, unë, po, po, po ku ta di unë? Unë di se ashtu u ba nami. Qyqa. A do në armë, dinamit. Dinamit. Ne kemi balkonin plot me fishek. Po Shabe! Eva! Ika unë. Ku? Është shpërthy magazina miellit. Qyqa. Çfarë miellit? Ku? Italian. Aty ku kam punu para i vitit. Hajde. Ik, ik. Mos më thuj se s'thash. Ik, mbylle derën. Çka ka ndodhur? Ajo thërshti. Po të kam thënë mos lëviz, mor baba. Urdhro. Pup. Dhe haj, hajde shpejt, o mo shpejt. Nuk e del me bajnë. Po, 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 po. Ke qenë mamaja, more guri, sa më kish marrë malli. Fa, sol, do, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, do, si, do, do. Po lere, mora të fagot, se në hëngre. Po të brënda të hamë, se ka ardhë djali. Mama, po çfarë ke me atë ti? Po lere e ka zanat ai. Këti? A, 12 i bie për herë këti. Nuk e shikon se ç'bet aty hataja. Ja, ja, erdha, erdha. Unë të keqen. E po, gëzuar. Gëzuar të keqen. Gëzuar. Mirë se më erdhe. La Marina ha sbarcato poi Uè. consistenti truppe a Porto Poi Palermo apri tra per me. Valona e Saranda. Nella notte reparti di fanteria appoggiata già carri armati sono entrati ad Argirocastro. La Marina ha sbarcato poi consistenti truppe a Porto Palermo tra Valona e Saranda. Mm, mm. Bjeri, bjeri. Bjeri fagotit. Bjeri. Hajde gëzuar, më mirë. Misare për gëzime të mira, e këshu mbledhshim. Hajde gëzuar. Po më bësh një. Ore, ti i kena burgu vetë apo të thonë leje? Hm? Po qetëso, baba qetëso. As kam ikur, as më liruan. Po si ndodhi? Ç'të të them, ç'të të them. U ba një rrëmujë e madhe, sa e merrte vesh i pari të dytin. U shkatërrua gjithçka. Po policia nuk veproi. Ata më duket se kishin urdhër vetëm të shihnin. Mos të ndiqnin ty, ore. Atje të gjithë ndiqnin njëri tjetrin. Po policët, mo policët. Policët, policët. Edhe ata ndiqnin njëri tjetrin. Jo, more. E kupton ç'bëhet tash? Hm? Kupton ç'bëhet tani them. Besoj se jo. E, sa ta marrë vesh ky u bë nami. Ngrihemi dhe ham lart në tavolinë. Ne, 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 ne. Shh, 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 shh. Dëgjo, unë them, të ham në tokë, s'kemi ngrënë ndonjëherë në bërdhe. Ti kthehemi edhe njëherë traditës, them. Ë? E, Si thoni? E, mirë thu. Haj, me një gotë, të burë. U. More uthullën! E, le, le, mos u mërzit të marr tjetër. Më marr një pjatë, po. E? Marr një pjatë. Ma ti e ke. Hajde, gëzuar. Ja të pash. Shyqyr që e mirë, që edhe mirë. Faleminderit. Për gëzime të mira. Gëzuar të keqen mamaja, mirë se më erdhe. Faleminderit. Rrofsh keqen babaja. Gëzuar. Hm? Gëzuar o gëzuar po them. E, mirë. bëfsh 100 vjeç. Urdhër? U bëfsh 100 vjeç. Ku të lënë këta, mor të bësh 100 vjeç atë bardhë. Ai gjuha dhe njërë. Qyqe mi Roza. Dhe lufta na u desh ne tash. Lere, lere. Lere, Po, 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 ç'na gjeti. Apo s'kam bushin unë. Po, po, po. Luftën e dytë e duroi i shkreti, me sukses e kaloi. Po këtë të tretën, hu, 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 hu. Sa ngjan një bombë tërpjetë, rrr, shko të poshtë. Të vërtet. Vdiq gjithë ditën me dur nga vas. S'ke fal. Oh, oh. Eh, Mojnie, ti ke një, po unë që kam dy, thua. E di, mi të keqen e di. Kam vjehrrën sa për 100. E di, që më thu. Mojnie, se s'të kam pyetur, çfarë ka bërë Bushi në luftë, moj? Tashi, ai nuk ka bo ndonjë gjo të madhe në luftë, ja. Po ka qenë këngëtar. Ah, kënon bukur fort. E ka zonin bilbil. Të kënaqesh kur e ngjon. Më qafsh, ua, hajde Bushi, bilbil lart e, bilbil poshtë. Risku im. Zotin halla. Ka qëllu. Halla. Deti, merre Romarion, hajde në shpi, se do të marrin topin. Du top për vërteti unë, o! Po për vërteti e kemi. O bus. O shabe, po topi që duhet. E kam për vetëmbushje, për vetëmbrojtje. Faleminderit. Çfarë dëshironi tjetër? Jo, për qejf tuaj, për qejf tuaj. Po mirë. Asgjë, asgjë, do ikim tani. Nuk... Jo, na sill edhe nga një birrë tjetër. Po ç'është kjo birrë tjetër, ne do çoheshim tani, Guri. Jo, s'ka gjë. E pim dhe nga një tjetër. Na sill dhe nga një tjetër. O Zot, sa e kisha pritur këtë çast, të takoheshim bashkë. Edhe unë, shumë kisha menduar për këtë çast, por të them të drejtën, kështu nuk e kisha menduar kurrë. Gëzuar. Danke. Mos u dhjaks. Burazer. Guri. Ka lufta këto. E mban mend? Po si s'e mbaj mend? Përsëri tap qenka. Aman të lutem shumë lere, lere mos e shiko në sy se janë disa tipa këta që po t'u qepën s'të shqepen. Janë hapur ca klube dhe mek që po të pish një dopjo, japin tre. Klub, klub piramid. A të merre vesh tash, kush pi, kush paguan. Gëzuar. Interesant. Qenkan të paarmatosur. Janë trima dhe një. Urdhëroni edhe dy birrat e tjera. Faleminderit. Tani ju lutem mundësisht, paguani se do të mbyllim lokalin. Na vjen policia. Patjetër. Sa bëjnë ju lutem? Tani keni dy të parat, edhe dy të dytat. 360 lekë. Nuk kam kusur, po. Urdhëro, merri këto në vend kusurit. Po mbajini, pini një kafe. Jo, faleminderit. Edhe mirë Pse, s'e di unë, burrazi? E, erdhi demokracia, tapë. Çao, Kiki. Çao. Plumba jo. Marrim një taksi? Se ç'kam një frikë. E, bjere nga prerën. Bjere të kam kujtim. E, ke një cigare? Nuk kam, ja. Ha? Nuk kam. E, ma ke borxh. Atë djalë s'ke për ta marrë dhe pikë. Urdhë? Po flije, po. Që kur ka hyrë në burg. Aksident me makinë ishte, mos e bëni kaq tragjike. Shokët e bukur, i morën makinën edhe ia ngecën atij. Mos më bëj të si këtu. Qyqe, qyqe. Hajde dëgjo botën tani. Ia dhanë do thonë se i mbeti në derë. Atë e ka menduar çdo natë. Atë nuk do ta marrësh dhe pikë. Ashtu? E po mbajeni mend mirë pra baba. Në qoftë se unë nuk martohem me gurin, mos u habisni kur t'ia jap dy herë vetes, bam bam edhe u pa jeta ime baba. U pa jeta ime mama. Bushi, u pa jeta ime, Bushi. Inshallah është koha mirë nesër. Oh! Qyqa, qyqa, kjo vajzë. Me këtë kokë që ka kjo e bën. E u, sa herë thoni ju kështu, do ishte shuar gjysma e botës. E, po kur thonja unë dikur, do vras veten, do vras veten, s'kishim armë atëherë, kurse sot i kanë të gjitha kushtet për ta vrarë veten. Bile, bile, ka mundësi ta zgjedh edhe armën, po desha. Pistoletën të, Kalashnikov, murta e çfarë do dua unë. O zemra mamit qetëso, o xhani mamit qetëso. E di ç'ke? Hajde të hash bukë njëherë, pastaj flasim. Një lloj është, si të ha si të mos ha. Unë e kam vendosur, bam, bam, dy herë vetes edhe. Nuk ka nevojë për dy herë, edhe një herë po ia mate vetes mirë, e sheh veten kaput. Më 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 çmendi kjo vajzë, më çmendi fare. Ç'pandem ti, se do vazhdojë shumë kjo gjendje, do vijë koha që shteti do bëhet shtet, edhe burgu do bëhet burg. E ça pastaj? E pastaj, ai do futet në burg, ti do mbetesh me fëmijë, ku do mbytesh pastaj, e? Po dëgjoje babin moj zemër se për të mirën tënde e ka. Po bre, të ndahem nga guri, ë? Kjo është dhe e mira ime, kështu mendoni ju. Po në qoftë se ai të do me të vërtetë, le ta bëjë njëherë burgun, pastaj shkoni ku të doni. Po si u shkoka në burg? Çuf, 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 si shkoka vetë njeriu në burg? Po përderisa ti je e gatshme t'ia heqësh vetes dy herë bam bam, ai pse mos e bëjë një herë burgun që ka? Tamam moj shpirt, kjo është edhe si gur prove për ju të dy. Fikeni dritën se nuk ju duroj dot, më nxit jetën. O shabe! O shabe! Dil një çik këtu dil! Shabano! O Shaban! Ça ka ndodhur? Ça ka ndodhur? Po shif me çuni jot teti, ka marrë shenjë në Antigjen. O teti! Teti! Deputet! Po e në Antigjen, mor djalë. Gjej një objekt tjetër, një të qëndrueshëm. A, mos të vijë keq e shab, po fëmijë më të llastum se ky nuk kam pa. Pu, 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 pu. Do ta çarmatos, se ndryshe do të më fusë në sherr me dynjanë. Po s'ka lezet e pra kështu. Kontrolloni çik, kalamajt kontrolloni. Ça të bësh? Është djali i pleqërisë. Këtë kusht nuk ia kam dëgjuar askujt. As unë nuk dua që ti të dorëzohesh. Po edhe ata i kanë prindër, nuk ua prish dot. Rina, më fal. Po ti kundërshtove apo Po ti e di, unë sa herë zihet emri yt, bam bam dy herë edhe u nxiva jetën dhe atyre. Po, mo, po. Po, me fjalë e bëjnë të gjithë, po hajde bëje me vepra këtu. Guri. Ti nuk do të dorëzohesh? Rina, ti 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 nuk Frikacak. Oh. Rina. Rina. Po prit të merremi vesh një herë. S'ka nevojë, i mora vesh të gjitha. Je një frikacak edhe asgjë më tepër. Mori fund gjithçka. Mori baba i Inës në telefon. Kështu m'u duk nga zëri. Edhe? Çfarë tha? Tha që të mos e takosh më, se përndryshe bëri presion. E di, e di. Po ky qenka me kone babaqe, mos më në Se përderisa vajza është dakord, çka ai? Puna është se s'është dakord as ajo, mama. Po. O me punë e madhe, se humbi Stambollin për gjilpëra, vajza plot sa të duash. Sigurisht, vajza ka sa duash, po ti e di që unë vdes për atë. Asgjë s'po kuptoj. Prindërit e vajzës duan që unë të bëj burgun. Domethënë, unë të shkoj dhe të dorëzohem vetë. Ç'është ky llaf? Ti shyqyr që dole. E po, shko bisedo me ta, më mama, haj mbushi mendjen. E, edhe më e keqja është se tani janë të gjithë të armatosur dhe s'bën dot lojra, pa të ishte kohë tjetër. E, rrëmbeje dhe hajde të një tjetër. Të ishte kohë tjetër, e dinja unë ç'bënja, po. Le që, çfarë do bëja unë? Unë do të isha në burg. U, po, vërtet. Ç'tersllëk, more djalë. Ja. Ja. Kam terezi. Një, dy, tri, katër, një, dy, tri, katër, pesë, Nuse! O nuse! Urdhëro, baba. Ky bandilli, në kat të tretë banon ky? A, po, aty përballë janë. Qenka armatos edhe ata. Duan të na trembin. Ah, po si. Ata na kanë në grykë të pushkës, ndërsa ne si i thonë fjalës i kemi në grykë të topit. Oh, po ne s'kemi top. Ah, ka shaba sa të duash, mos u bëj merak. Ka të kalibrit të madh që t'u biem edhe. Mos u frikësoni, ata s'mbajnë kurrë armë. Si mos mbajnë? Po atë që kanë, moj? Është fagot. Çfarë është? Fagot. Që ka armë kot. Neve, kur luftuam me Gjermanin, Nuk e kishim këtë armë. Po nuk është armë, mo Bushi. Është vegël muzikore. Po fol, moj çupë se na ngrive gjakun, fol. Bo! Bo! Po është Qerimi, mor baba Qerimi. Po fshiva unë të të baba Unë të të fshiu, baba. Ma kishe thënë përpara. Tash i mbarova punë. Hajde, hajde. Baba ndro të hap derën. Ndro, baba, baba, baba. Hajde, hajde. Kush je? Shaba, shaba! Shaba, bre? Ta solla, thesin. Ti e di, edhe tri ditë bukë ka. Kështu thonë ata. Hm, po kush ata se më tërbove, xhan? A, Qerim, ti e di se unë gjithmonë jam marrë me furnizimin. Për tjerat, këtej më hinë, këtej më dalin. 500 lekë e kilo. Nesër t'jap paret, ik tash. Nuk është problem paret. Rëndësi është që të jemi gjallë. He? Qerim, është kohë luftit. Tani je, tani s'je. Hama, më po, ta dim që kush është armiku, nuk e kam problem. Mi po kështu. Po mbaj veten o baba ik tani. Ik o ndro baba ik ndro. Ik o ndro. Pa pa pa. Luftën e dytë botërore e përballoi shumë me sukses. Po këtë luftën e tretë, po s'e përballon dot fare, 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 xhan s'e përballon fare. Qerim, po shkoj ta heq topin në ballkon. Jo, unë kam filluar të heq nga një të gjitha armatimet që kam. Ik. Ika. Ik. Shabë. Punë e topit. Jepi edhe një fakiri më mirë. Xhaxhi Muço, ka dërguar babi, se ka nja dy tezet e mamit, a ke nja tri granata borxh se t'i kthej nesër mëngjes? Po ku mbaj granata unë? Po mos e t'i sjell babi nesër mëngjes? Kam ca brekë ushtash m'i pru kunati. Pyete njëherë babin mbase të ndihmoj. E po kjo nuk është parë dhe nuk është dëgjuar ndonjëherë. Më e kjo marrë vesh, po ç'do të bëjmë. Unë për veten time jam çakorduar fare. Unë mendoj të flemë. Ja, mendoj ta zgjidhim. Po si ta zgjidhim, ai në burg nuk shkon se nuk është budalla. Hmm. Ajo vajza nuk heq dorë. Familja ka vënë ultimatum. Si ta zgjidhim neve? Atëherë? Po unë them të flemë. Nesër, ditë e re, kësmet i ri. Ti të shkatërron nervat me këtë qetësinë tënde. Donose ti qenë. Muço. Hmm. Fli. Fli se zbardhi, po fli. Mama. O mama. Po babai ku është? Muço. Lart je. Lart je. Këtu, këtu. Dilni, mo dilni. Mos kini frikë. Ishte qorri. Pse, edhe me qorra e pleksër? Jo, mo, jo. Është plumbi qorr. Të vjen nga s'e pret. Ah. Ah. E po mirë. Kam një zgjidhje unë, po ç'të të them. Mo po bëj ça të duash vetëm lëmë të fle aman. Hmm. Sikur të bësh burgun ti. Hmm? Të hysh ti në vend të çunit. Të bëj unë burg që s'kam bërë asgjë? Hajde, zgjidhje, hajde. Lëmë të fle për kokë tënde. Ja, këtë ti e bën për çunin, se ti e di se në ç'gjendje ndodhet. Me ta unë, A shkoja unë ta bëja, po jam grua që mos qofsha. Po bota, më. Njerëzit ça do thonë? Për ato, mos ki merak fare. Do t'i themi që do të shkojë jashtë shtetit dhe kështu mbyllet goja njerëzve. Ashtu thua ti, ju mbyllet goja njerëzve jashtë, e ta unë brenda. Hajde, zgjidhje, hajde, lëmë të fle për kokë tënde, aman. Di, more, xhani Zenepes që është sakrificë e madhe, po pa mendo për çunin. Po sikur të pësojë gjë, ku do të mbytemi ne? A të keqen Zenepja, a si thua? Ha? Aman. Ti s'po më thua shko për pushim, po më thua shko në burg. E po mirë, për fëmijën tënd e bën. A si thua? Lëmë të fle, aman, për kokë të. Rritash. Mendo, mendo, mendo. Nata e gjatë është. Ti në qoftë se nuk e ndjen, mos e bëj. Unë e ndjej. Po se si më vjen kështu nga brenda një zell këtu. Po, mendo, mendo. Po, po ça të mendoj, më? Ai emër tjetër. Unë emër tjetër. Pastaj dhe mosha ndryshon. Dëgjo. Rregullojmë pasaportën tënde. Rregullojmë pasaportën tënde. Kështu bëjnë të gjithë njerëzit që dalin jashtë shtetit, edhe s'u ka hyrë gjemb në këmbë. E, po për jashtë, se për brenda. E ha unë se. A po fëmija ta fut ka kokën mu në vërë të halesë ta fut. Muço. O, Muço. Muço. Mi jep një aspirin se mbarova. Zenepi. Ja. Ha. Do me thënë ti, hë? E vërtet? Guri, guri, fituam, fitore, fituam, guri, fituam, fituam. Çfarë ka, çfarë ka ndodhur? Fituam. Çfarë ka ndodhur se s'po marr vesh asgjë? Ti ke një baba që s'e ka njeri. Pse? Ç'i ka ndodhur babait? Papa? S'e kam ditur që babai yt është kaq trim. Ja. Babi, Muçua, do të shkojë në burg në vendin tënd. Vërtet? Mama? Eja, Muço, eja. Vërtet? Baba? Vërtet. Po, në fund të fundit, burgu për burrat. Do me thënë, ti e ke mbledhur mendjen, a? Do ta mbledh, s'kam ça të bëj. Top! A? Top, ore, top. Top. Oh! Oh! s'mundet rrinë, o Po, pse po e lajmërojnë kaq shpejt, xhanë? Domethënë, top, a? A top, ore, top. Alo? Në urdhëro. Imoral. Kush ishte topi? Çdo luftë fillon nga ndërlidhja. Po, po. E po mbaj veten me baba bëu kur. Hajde, Ikë në hec, ndro. hec. Ikë. Po. Mami, babi Muço vendosi të bëjë burgun në vend të gurit. Po! Ça, çfarë kanë këta që gëzojnë kështu mirë? Kush mi ai çuni? Po. Po përcjell t'jatin për në burg. Në burg? Emi në burg. Mirëdita, Shabe. Mirëdita. Si je mirë? Mirë. Guri është një, si të them, e njeh edhe babai. Desha të falsifikoj një pasaportë. S'është problem. E kam për babain. Babain? Ku do të shkojë? Në fakt, ai do të shkojë në burg. Burg? Në burg do të shkojë, Shabe. Me thanë drejtën, Shabani ka ba pasaporta për me dal jashtë, po për mrena. Megjithatë, jam mjeshtër unë. Ju e dini, mazllumin e bëj kiço. Brahimin e kam ba sotir. Aman, të lutem. Paguajmë sa të duash, vetëm na e bësh. Mo që do të paguni nuk është problem, po pasaportën a keni me vete? Po, këtu e kam, urdhroni. Ditën e mirë. Alo? Familja Kopaçja? Po. Qerimi jam, baba Inës. Eh, ç'kemi? Mirë, faleminderit. Ju si jeni mirë? Faleminderit. Ju kujtova për punën e atyre parave. Parat? Dëgjon, të, të më falësh, po unë nuk kam asnjë kokërr leku. Ato që kisha i lashë në ato firma të rëndzake që... Si shumë kërkesa paskan këta. Dëgjo, dëgjo, dëgjo Krush, ja, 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 të lutem, të lutem. Kemi bërë një marrëveshje bashkë. E, ju të vajzës do të paguani parat. E, ne të djalit do të bëjmë burgun. Kështu e lamë, më fal tani. Të them të drejtën, ndodhem pak si bosh. E, po ne bëjmë sakrificë më të madhe. Se unë heq Muçon nga krevati dhe e çoj në burg. A, të lutem tani. Kur do të nisesh? Hmm? Kur do të nisesh, thotë? Po, nesër është e diel. Ta bëjmë pushim, nisemi të hënë. Hmm. E fillojmë me mbarë, javë e re. Pas nesër. Pas nesër, pas nesër, si thotë zemra jote. Pas nesër. Puthe Muçon. Mirupafshim. S'ma merr mendja se do më qethin tullë, ë? Jo, ore ç'ne, as mos e çaj kokën fare për këtë punë. Leri edhe të gjata po deshe. Ashtu. Aha. Na, mbarove tani. Ha, Rina, ç'kemi? Ja, po bëhemi gati të nisemi. Guri, kur do takohemi? Sa të sistemoj babain në burg edhe Eva. Dëgjo, zemra, gjeni ndonjë vend sa më afër edhe hajde shpejt, mirë? Po, po. Guri, më jep një të puthur. Kaq pak e? Ik tani, se të tjerat janë pasdite. Hajde, hajde, lëreni plaq pluqet se na vajti vonë. Uh, uh. O, Muçua, jemi turpëruar me ju. Jemi turpëruar, por kemi marrë vesh shumë vonë se nuk rinim pa ua pirë kafenë. Jo. Përse? Po për gurin pra? Ah, për ku kështu? Do të përcjellim Muçon jashtë shtetit. Muço jashtë shtetit, e? O sa mirë, o sa mirë o Muço, të kam zili për nder, lum si ti. Nuk rrihet me këtu Muço, nuk rrihet. E, e shikon, është i mençëm Muçua. Di ç'ben ai. E po, në fund të fundit... Mirupafshim. Mirupafshim. Rrugë e mbarë, Muço, rrugë e mbarë. Mirupafshim. Mirupafshim. Hm? Më pastër kështu apo jo? Mm. Baba? Më duket sikur e ke marrë me frikë burgun. Hm? Jo, jo. Po. Meqë e kam për herë të parë se si më vjen kështu është. Dëgjo mua, fillimi është pak i vështirë, po pastaj mësohesh edhe s'të bëhet të dalësh. Ka ndonjë që më hahet muhabeti aty, se edhe vetëm kështu. Oh, uha, sa të duash edhe si t'i duash, do për shembull sherr, i ke pronto të gjithë. Ç'është ky sherr? Jo, nuk ka moshë për sherr ky. Po të sillet mirë, do ta duan të gjithë. Bie fjala, moj mama, bie fjala. Unë sherr s'kam bërë, kur kam qenë i ri të bëj mm. sherr tani. Baba, të them të drejtën, edhe unë mua në fillim shtat më shkonin. Po me kalimin e kohës ia mora dorën. Aty kishte tipa shumë të lezetshëm, mama. Kishte njerëz që deshin të flinin me dritë të fikur. Kishte të tjerë që deshin të flinin me dritë ndezur. Këtu pëlciste gallata edhe kërciste këpuca. Të sharat ishin nga më të larmishmet, ë? Jo si në parlament, po aty afër. Ndërsa ditën e nesme, ata që kishin fjetur me dritë të fikur e ndiznin, ndërsa ata që kishin fjetur me dritë ndezur e fiknin. Ti ke një të metë të madhe se nuk ke mbaruar ushtrinë. Po në qoftë se do kishe mbaruar ushtrinë, do ta kaloje fare kollaj. Dëgjo mua. E mo zëre se ke shkuar ushtar. Zëre se ke shkuar. Do shkoj. Do shkoj, do shkoj me qejf të madh vetë. Mos u mërzit. Merre me qejf, ha? Jo. Në fund të fundit, borë ish borë. Beso, Muço, s'të kam dashur kurrë më shumë se sa sot. Ta dija që më doje kaq shumë, isha futur me kohë në burg. Eja, Muço, eja. Më mirë vonë se kurrë, baba. S'po shoh njeri këtu unë. Pa thirr një herë. Oroj. Çfarë bën ti më? Thirr më fort. S'më del. Provoje. Oroje. Fort, më fort. O njerëz e burgut. More, po dëgjon ti thirr fort. O roje! Kështu. O roje! O virëm. E di si është puna? Hmm. Unë jam arratisur nga burgu dhe erdha të dorëzohem vetë. E pastaj? I plotësoj kushtet të tëra. Ja dhe letra e njoftimit. Rrobat i kam marrë me vete. Besoj se i plotësoj kushtet. E di si është puna. Hmm. Nuk i plotësojmë kushtet ne. Këtu brenda është shkatërruar gjithçka. O zoti, po, po, më pa, o, o, o zoti, po të lutem, po prit pak të lutem, po, po më dëgjo të lutem, po sa ta sqarojmë tani. Mos u lodhni kot. Po mirë, më bëri ti na dëgjoni nga Moment, le tash. Mos u lodhni kot. Po, po s'keni qenë të çuditshëm, mos mos të bukën në grykë. Nuk u bë. Më një vesh një që shkatërruar çdo gjë këtu. Do. Thashin. Saçin na e vodhën. Gjyshi njeri na e ka marrë peng, dy batanije, ato dy batanije kam për vete unë. Po po të ishin kushtet e mëparshme, s'diskutohet që do vinit tërë me vrap. Oh. Po ata ça janë aty? Apo dhe këtu me hatër ju? Mm. Ata janë kështu, të pastrehë dhe kanë zënë një dy qeli. Po shumë të sjellshëm, shumë të edukuar. Më po s'na kanë prekur një çikë me dorë. Domethënë ju nuk doni të më pranoni. Ore, unë njerëz dua se kam ngelur si peshku pa ujë këtu. Unë e bëra timen. Ky s'do. Tani, ky po ju dorëzohet? Ju nuk e pranoni. Çudi? E pa nuk e bëj dot më zonjë se duhet urdhër nga lart. O zoti polic, hmm. ne jemi njerëz të thjeshtë. Kredi s'kemi. Na i bëj këtë nder, të lutem. Ha, ata t'jua shpërblejmë edhe juve. Hmm, ju doni të rregulloni punën tuaj dhe të më prishin punë mua, ha? Ikni më. S'do. Po, po ikni se nuk më kompromentoni dot më ik. Ah. S'na eci. S'e pranuan. Ça të bëj unë i varfër? Shyqyr që ishte kjo prezent se ti s'do më besoje. Hmm? More të besojmë, si s'të besojmë. Po si do bëjmë tani? Duhet t'i lëvizim të gjitha gurët. Ku janë edhe ku s'janë. Ui, ça tersi me neni. Po sa pa fat është ky njeri, mor aman. Po tani? Hmm? Ata kanë frikë dhe nxjerrin justifikime. Atë nuk e kanë pranuar, baba. Ku t'i thotë mua? Sikur s'i njoh cilët janë ata. Ata kur dhe therin një pulë, thërrasin gjithë lagjen. O lagje, ec ta ther një pulë, o lagje, ec ta ther një pulë. I ke therur ndonjë pulë ti? Pusho! Dëgjo që, që duhen ndihmuar, duhen ndihmuar. Nëse të ndihmoj, po ku t'i gjej paret? Apo t'i pjell? As ata s'paguajnë, ma kanë thënë 100 herë. Je, që kanë kompracë të mëdhenj ata, e? Po si duan ta bëjnë burgun ata? Qyla? Prapë i njëjti avaz. E kemi thënë, parat na takon t'i paguajmë ne. Para s'kam edhe pikë. Ashtu, ë? Hmm. Veproni si të doni, ju e dini shumë mirë. Unë o martohem me gurin, o bam bam dy herë dhe u pa jeta ime. Dëgjo Qerim, po s'bëre gjë për çupën, edhe unë ja dy herë bam bam vetes time dhe psht, se lë çupën vetë unë. Puksi. Dini së gjë. Ç'më të kërkova. Edhe unë, po s'u hap koha, bam bam edhe unë. Po prit, o baba, prit. Po prit të kris pushka dhe pastaj shkondro. Unë nuk jam marrë ndonjëherë me këto punë, po do ta provojmë. Po, se mos jam marrë unë. Ma, ma ka rekomanduar njëri që punon në komisariatin këtu afër. Ça punë bën? Po si punë shefi, thonë. Uh mhm. -huh. Ja këtu. Ta kërkojmë në klubin këtu afër. Si duash, ti e di. Më fal, mik. Kërkoj një shef policie. Ja, po. Po. Zoti Latif, më ka rekomanduar Shaba për te ju. Shaba? Të më bëni një nder. Kamarier silli dy konjak. Ne, jo, jo, se nuk e pi. Në fakt ai nuk pi. Një, një. Si e keni hallin? Problemi qëndron kështu, zoti Latif. Këtë e kam mik të ngushtë, domethënë e kam krushk. Po kam shumë qejf që ta futësh në burg. Si? Njerëzit bëjnë lutje me dalë prej burgut, ti ke qejf me fut burg? Po sot të gjithë janë jashtë. Meritë është kush futet brenda, zoti Latif. Nuk kemi edhe përvojë për këtë. Po, po kjo është, kjo është me shkel ligjin me dy kom. E, Dokumentat i ke në rregull? Dokument? As, as, as që bëhet fjalë fare për dokumentat. Zarfin e Shapës. Zarfin e Shapës. E, zarfi. Zarfi. Dokumentat në rregull, ha? Nga zarfi. Maron kjo punë. Nuk ka maru vetë. Ashtu e ka natyrën. I gëzuar, zoti Latif. Jo, gëzuar. Në fund fundit, njeriu, njeri vdes. Gëzuar dhe burg të mbarë. Mbarë paç, në të tilla gëzime ta shpërblefsh. Ju bëftë mirë. Oh, zemra, domethënë me sukses, ë? Po, po, isha vetë aty. Pranoje, po të mos ishte babai im në këtë mes, yta do ishte jashtë akoma, apo jo? E di, e di, edhe jua dim për nder. Mirëmbrëma. Për mendimin tim, Kosta e filloni. Për 10 minuta filloni, gjendja e zakonshme. Bëni si të doni, po. Vini nga policia. Po, po, po. Po ç'na e shqepur mbrapa ky njeri ne aman, e? Ikim guri. Hajde. Iku pili. Ja dhe ushtari. Që kur ke ardhur ti këtu, s'kam fituar asnjë lojë. E po ç'faj kam unë? Ti e luan shumë keq. E po të kesh pak më respekt për rrobën ushtarake. Fal. Prishim edhe fillojmë nga e para. Oh, fillove prapë ti? Po ti pse ndjell tërslët? Ore, ç'është ajo zhurmë aty më? Po na lulet mesë, kemi fëmijë në gjumë. Na fal. Ky e ka faj. Për nder familje, na çat kafen. A shiko që prishe qetësinë publike? Hajde tani se kam për të lexuar diçka. Amnisti. Lirohen personat e poshtëm Personat e poshtëshënuar, Letuku, Cëmuku, Nëcuku, Se Cuku. Të gjithë këta janë liruar vetë. Shiko emrin tim poshtë. Nuk e ke. Ë. Po s'ka gjë se mos jam vetëm. Ja të kam ty. Do lozim shah. Për kokë të fëmijëve. Je shpirt njeriu. Muço! Të kam sjellë fagotin! Më ka ardhë gruaja, ta takoj çik? Ta takosh? E. Po, dhe ore, brenda nuk të lëmë familjet për jashtë, ne? Shumë faleminderit. Faleminderit. Je i madh. Për kokë të nënës je i madh. Zenepe, hajde. Si je, Si je, moj grua? A je mirë? Një shoku im. Mirë, Mere. Faleminderit, rrofsh. Hajde. Hajde, urdhëro. Idu, idu. Ha, si je? Ha, ka filluar t'i pëlqej. Kam shtuar 2 kile. Ha, ha, gjon, jepi gojës. Ditë për ditë i blejna dy hamburger. I blej dhe fruta, po. Nuk m'i ha shejtani. Dëgjoje, dëgjoje, dëgjoje shefin se për të mirën tënde e ka. Hape fagotin. Sa më kishte marrë malli? Ç'është kjo? Fagot. Ej, e ke me leje? Jo, e kam blerë. Po po lëre atë se kështu thonë gjithë që e kam blerë, po kur vjen puna pastaj... Jo, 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 ju betohemi që kemi blerë. Mirë, mirë, sido që të jetë, kur të vijë koha për ta dorëzuar. Dorëzojeni. Ti pse nuk thua që ta S'jam mirë. O, Mazllum! Po! Hajde, hajde! Ja, mirë se na erdhët. Se gjetëm. Pini nga një kafe si në shtëpinë tuaj. Oh, faleminderit. Urdhoni. Faleminderit e gëzuar. Gëzuar e gjithë të mirat. Ej, po për dasma kjo. Jo, jo, jo. Zoti polic, ma respekt për veglën. A, me këtë vegël dalkani me humbje. Jo, Muço e ka pasion, ka 40 vjet që e studion. Dhe s'e ka mësuar akoma? Jo, jo. Nëjse. Mos vajti orari. U, Muço, kam një hall sot. Dua leje të iki në shpi. Do ikshim? E. Ja ta pyes gruan. Ky polici ka një hall. E lem të ikin në shpi sonte dhe rrim bashkë. Po si? S'ka problem fare. Mund të ikish. Faleminderit shumë. Lutem, të lutem. Dëgjo këtu. Urdhëro. Në qoftë se të bësh qejf tamam, do shkosh ke qelia 7, se e kemi pastru vetë ne, e kemi bo na, tepsi e kemi bo. Ha? Bushi! O, kush paska ardhë, kush paska ardhë, ke Bushi, hajde ti ke që vdes, hajde ti ke që të ke. Guri, ky është Bushi, shiko sa i lezetshëm. Si e Guri? Mirë. Mirë që e ka Guri. Ku është dajua? Nga ju. Ai nga ne, ne nga ju. Bushi, këtu krisma jo, a? Jo, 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 këtu rahat shumë. Hajde, hajde, hajde brenda. O, kush ka ardhë, Bushi, kush ka ardhë? O, kush ka ardhë, kush ka ardhë? O, kush ka ardhë, kush ka ardhë? O, ka ardhë goce ke Bushi vetë, ke Bushi vetë. O, sa burrë i lezetshëm që ka Bushi? Ah, nuk të thash. Jo, s'ka. Po, që kur kam ardhur në fshat, jam kaps. Edhe pastaj çfarë lidhje ka kjo? Prandaj e kam bërë incizim. Ja, dëgjoni. Po ç'bën kështu, o Bushi? Po ç'bën kështu, o Bushi? Po kështu ma do nevoja. Zonja dhe zotërinj, ju falenderoj shumë që keni ardhur në dasmën e djalit tonë. Më në fund e arritëm këtë ditë që dasmën ta bëjmë natën. Se vazhdimisht dasmat tona janë bërë në drekë. Përgëzime u ardhsha dhe kështu ua shpërblefsha të mira gëzime. Ishte tullumbac, ishte ai çuni i vogël. E pa policia do të marrë masat. T'i ndalojë këto lodra.